Edi Rama është i vendosur që të marrë dhe mandatin e 4 si kryeministër. E ka objektiv, por edhe fiksim. Objektiv sepse ka plane investimesh të cilat ai mendon se do t'i kurorëzojë në vitin 2030, duke e futur Shqipërinë anëtare të BE-s. Fiksim sepse Rama do t'jetë ai kryeministri me 4 mandate rresht që të hyjë në historinë e Shqipërisë, si i vetmi që e mbajti 16 vjet si shef qeverie, gjë e cila nuk ka gjasa të ndodhë më në 100 vitet e ardhshme. Ndaj Edi Rama po bën çdo lëvizje të mundshme në qeveri dhe në administratën e lartë ekzekutive, që të pastroj apo shëroj plagët që ka sjell spak në trupin e mazhorancës. Duke pasur për fatin e tij edhe një opozitë të dërmuar, pa shpresë dhe që nuk karikon besim në popull, kryeministri po bën operacione të shpejta për të kuruar apo hequr ato pjesë të qeverisë së tij që kanë sjell impakt negativ në qeverisje dhe në shoqëri. Largoi 3 ministra, flitet se në dhjetor do të ketë edhe një krahasitje tjetër në qeveri në rang ministrash, pas kongresit ai firmosi largime e shkarkime drejtorësh të përgjithshëm në disa institucione qendrore shumë të rëndësishme, pavarësisht se ndodhet superior në raport me opozitën. Përsëri Rama, duke pasur sondazhe të sakta nga njerëzit e tij, nuk beson deri në minutën e fundit, ndaj punon me të gjitha mënyrat që të marrë 1 milion vota, siç kërkoi publikisht. Ndërkohë opozita akoma nuk po e merr veten, një gjë e mirë ndodhi se morën vulën dhe emrin, po kështu për disa deputet dhe drejtues në PD, doli lista e sigurt nga kodi zgjedhor për në KQZ. Dhe të pak të ndjen të qetë se do t'jem prap deputet, pa çka se po dë nuk duket se ka shanse për rikthim në pushtet. Akoma Berisha nuk po binde të deklaroj publikisht se nuk do t'jet ai kandidat për kryeminister. Nëse pranon një figurë emblematike dhe karizmatike që do të përballej me Ramën në zgjedhje, ka shanse, por Berisha mbetet sali, nuk heq dorë nga emri i vet. Ai ose i do të gjitha, ose i hum të gjitha. Gjasat janë për këtë të fundit që të mbaj PD-n dhe Selinë dritare në shtëpisë së tij. Nga ana tjetër Edi Rama po fillon me dorë të hekur të pastrimin e administratës, sepse ka pakënaqësi nga qytetarët në disa sektorë të jetës qytetare, po të kishte përball një kandidat për kryeministër të besueshëm nga opozita, ai do t'i thoshte se ç'bëre tash 12 vite zoti Rama, por ka Berishën që ka tash 33 vite. Si do të jetë Rama, duket se ka filluar stinën e krahasitjeve në administratën që kontrollon dhe drejton. Synimi kërkon 1 milion vota.